Tërmet i fortë shkund Greqin lëkundje të ndihen deri në Turqi. Një tërmet me magnitud të shkallës 4.9 Richter ka goditur në orët e parë të mëngjesit sot ishullin grek Lesbos. Sipas Institutit Gjeodinamik, epiqendra e tërmetit u shënua 2 kilometra në veri perëndim të Mandamados, ndërsa thellësia e tërmetit vlerësohet të ketë qenë 10 kilometra. Lëkundjet e tërmetit janë ndjerë edhe në zonën përreth, në ishujt Kios dhe në Izmir të Turqisë. Aktualisht nuk ka raporte për dëme materiale apo të lënduar. Autoritetet vendase raportojnë se disa minuta pas tërmetit është regjistruar edhe një pasgoditje me magnitud 3.3 Richter 14 km në veri lindje, në lindje veri lindje të Mandamados në Lesbos.